As reagimet e shoqërisë civile e as të ndërkombëtarëve nuk ndikuan në miratimin e ligjit të ri për Këshillin Prokurorial të Kosovës dhe atë për Komisionin e Pavarur për Media. Madje as përpjekja e fundit e opozitës nuk i ndaloi deputetët që të votohen këto projekt ligje. Me këtë rast, Kuvendi i Kosovës ka miratuar ligjin e ri për KPM-n dhe KPK-n, kjo nxiti reagimet të shumta. Ambasadori i Gjermanisë John Rode ka thënë se qeveria e Kosovës ka injoruar rekomandimet e Bashkimit Evropian, Këshillit të Evropës dhe OSBE-s për projekt ligjin për Këshillin Prokurorial dhe atë të Komisionit të Pavarur për Media. Kosovarët duan të jenë pjesë e familjes evropiane dhe nëse qeveria e Kosovës dëshiron të përshpejtojë rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian, çdo ligj i ri duhet të jetë plotësisht në përputhje me standardet evropiane. BEA, KIEA dhe OSBE-a kanë dhënë rekomandimet e tyre për ligjet, por janë injoruar. Edhe zyra e Bashkimit Evropian ka shprehur keqardhje që s'janë marrë parasysh rekomandimet e saj për këto ligje. Shefi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Young, tha se kuvendi humbi mundësinë për t'i pasur dy ligje të mira. Në fund të fundit, ligjet e mira nuk kanë të bëjnë vetëm me rrugën e Kosovës drejt BE-s. Ato kanë të bëjnë me sigurimin e sundimit të ligjit, drejtësisë dhe mbrojtjes së qytetarëve. Na vjen keq që Kuvendi nuk arriti të trajtojë këtë shqetësime kryesore dhe të parafrohet me standardet e BE-s dhe standardet evropiane. Edhe misioni i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë në Kosovë ka shprehur shqetësim lidhur me ligjin e ri për Komisionin e Pavarur të Mediave. Ekspertët ndërkombëtarë të së drejtës së medias në emër të Këshillit të Evropës, Bashkimit Evropian dhe OSBE-s kanë paraqitur rekomandime të detajuara për parafrimin e ligjit me standardet ndërkombëtare. Megjithatë, për fat të keq, shumica e këtyre rekomandimeve nuk janë pasqyruar me ligjin e miratuar. Sekretari i Federatës Evropiane të Gazetarëve, Ricardo Gutierrez, e ka konsideruar ditë zezë për Kosovën. Miratimin e ligjit për Komisionin e Pavarur të Mediave nga lëvizja vetëvendosje. Parlamenti sa po miratoj ligjin për media, pavarësisht këshillave nga KIE, BE, OSBE dhe EFE, për të mos miratuar. Sot është një ditë e zezë për lirinë e medias dhe demokracinë e Kosovë. Partitë politike opozitore bojkotuan seancën. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës ka thënë se VV-ja nuk i ka marrë parasysh vërejtje të dhëna, ndërsa votimin e sotëm e ka quajtur goditje të madhe të qeverisë ndaj lirisë së mediave. Ndaj ditë e sotme është një ditë shumë e keqe për lirinë e medjave në Kosovë dhe është një konfirmim e asaj që kemi thënë tash një kohë të gjatë që kjo qeveri vazhdon të punojë kundër lirisë së medjave dhe lirisë së shprehjes në Kosovë. Ndërko, partitë opozitare kanë paralajmëruar se do t'i dërgojnë në gjykatën kushtetuese dy ligjet e votuara sot, atë për Këshillin e Pavarur të Mediave dhe Këshillit Prokurorial. Ministra e